Njësi administrative rrethina vjen të shfaq probleme serioze sa i përket menaxhimit me mbetje, pavarësisht se pak kohë më parë, kryebashkiakja e Shkodrës dhe administratori i njësisë deklaruan se kontraktimi i një firme private për pastrimin e zonës do të zgjidhë përfundimisht problematikën. Situata në teren është ndryshe. Qindra banorë të fshatit Zus, pjesë e njësisë administrative rrethina, përballen çdo ditë me mungesën e vëmendjes nga ana e pushtetit lokal. Jashtë kamerave ata tregojnë se koshat e mbetjeve në këtë fshat kanë të paktën 10 ditë që nuk pastrohen, situatë e cila ka formuar pirgje me mbetje të kthyera në burim epidemish për banorët. Pasi janë të mbushur kontejnerët prej ditësh, banorët e fshatit detyrohen që t'i hedhin mbeturinat jashtë këtyre hapësirave të destinuara. Ndërkohë, fshati Zusi i njësisë rrethina është impakti i parë i mira turistëve vendas dhe të huaj me Shkodrën. Ata që kalojnë përmes pikës kufitare të Muriçanit përballen me koshat që nuk pastrohen, pavarësisht se njësia tjetër, ajo e anës së Malit, duke filluar që nga fshati Oblik, po përpiqet të menaxhojë situatën e mbetjeve. Pavarësisht apelit të herpashershëm të banorëve, edhe gjatë stinës së verës, njësia administrative rrethinat vjen të mbartë probleme serioze në aspektin e menaxhimit të mbetjeve urbane.